Në këtë pjesë të dytë, do të ftojmë një vajzë shumë të bukur shqiptare. Ajo është Atalanta Kërçyku, vetëm 24 vjeç nga Elbasani. Dhe deri tani, ajo është fituese e 5 kurorave të bukurisë vetëm brenda 2 vitesh. Është një histori shumë interesante ajo e saj, të cilën do ta mësojmë menjëherë sapo të mbri në studio. Presim bashkë me kurorat e saj, sigurisht, Atalanta Kërçykun. Mirë se erdhe, sa bukur. Se ne që kam këtu Atalanta, sa shkëlqen, të gjitha kurorat janë këtu, të vendosura njëra mbi tjetrën, kështu që duket një mrekulli e gjitha bashkë. Le themi, ky kombinimi këtyre kurorave që ti ke bërë këtu nuk dallon njëra nga tjetra në fakt. Jo, tani jo. Duket si një kështu instalacion i vogël. Po, si një kurore tërë. Si një kurore gjitha bashkë, por që këtu janë plot 5 të tilla apo jo. Vetëm në 2 vite. Si e gjendur ti në 5 konkurse bukurie vetëm në 2 vite? Ka qenë shumë rastore në fakt, por ideja është që në atë agjensi të cilën unë bëja pjesë, ishte e vetmja që përzidhesha për të konkuruar vazhdimisht, edhe vetmja nga Shqipëria dhe ideja ishte që të përfaqësohej Shqipërinë sa më shumë vende. Agjencia në Elbasan apo? Jo, ka qenë e huaj, ka qenë agjensi e huaj në Kroaci. Në Kroaci, por ama ti jetoj në Elbasan atë kohë? Po, në atë kohë në Elbasan bëj një jetë thjesht, një studente, një vajzë të jetë normale. Dhe në ato vite ke marrë pjesë pikërisht në këto konkurse bukurie? Po, në ato vite shkoja vija derisa pastaj u bë pothuajse profesion. Profesion, u bë profesion të fitosh kurora bukurie, jo të marrësh pjesë, po të fitosh u bë profesion. Më thuaj diçka, aktualisht ku jeton? Në Tiranë. Jesh vendosur në Tiranë tani bashkë me familjen apo vetëm? Jo, vetëm. Vetëm? Studion apo me çfarë? Studioj për arkitekturë, jam vit 5 në prag diplomimit dhe së shpejti edhe në doktoraturë. Bukur, kështu që pas kemi goxha gjëra interesante për të ndarë së bashku. Ulemi dhe le t'i shohim këto kurora me radhë njëra pas tjetrës. I vendosim këtu? 5 kurora të mrekullueshme, i vendosim këtu. Edhe le t'i marrim me radhë. Janë 5 kurora, kështu që ka 5 histori konkursesh bukurie, 5 histori fitoreje. Ne ndërkohë jemi duke parë foton tënde të konkursit, kështu që na thuaj diçka për këtë konkurs dhe pastaj komentojmë kurorën. Kjo është Miss International Automotosport, është bërë në Kroaci. Është një mis në cilën unë përzjodha të isha përfaqësuese e Shqipërisë, në cilën konkuroni vajza nga e gjithë Evropa. Ja, tek je. Këtu ti ajo e mesit, të? Po, kam qenë me flok brune atëherë. Me flok të errëta? Edhe ka qenë një përzgjedhje shumë rastore, kishte konkuruar dhe vajza tjera, unë përzgjodha, ishte era ime parë, ishte pak e ndrojtur, po pas kësaj pastaj ishte shumë e natyrshme çdo gjë tjetër. U çudita kur fitova, normal që mendoja që mund të merr ndonjë çmim, diçka tillë, por asnjë gjë do merrja fitore ndërmjet 30 vajzave në gjithë Europën. Ishte të shkon në mendja në atë moment. Po, ideja e këtij lloji misi se shiko, shumë mise ndryshme kanë një lloj teme të ndryshme. Ky mis ishte më shumë për format, lidhja atyre vajzave me shpejtësinë me makinat, edhe pas kësaj u bëra dhe imazhi i Benz Mercedes në Kroaci. Në Kroaci. Çuditësi si zhvendosur në Kroaci me gjithë to... Jo, sepse kontratat detyronin që të shkoje, të marrë punën dhe pastaj normal që duhet të kthehesha. Edhe të vije. Atëherë, mba në duar këtë kuror. Kjo është kujtimi yt i parë, apo jo? Mund ta shohim edhe në detaje tani që dhe kamera është e fokusuar aty. Në fakt kjo është një duplikat sepse origjinalja pas një viti kalohet tek fituesja tjetër. Bëhet fjalë për kurorat që kanë vlerë më të madhe se sa normale dhe normal që nuk i lejohen fituesit. Ja, është kurora unike, po, në të gjitha miset. Miset e rëndësishme, kurora është një dhe vetëm një. Dhe ajo shkon stafet, le themi vit pas viti, nga fituesja në fituese. Por ama ti ke ruajtur një kopje të saj për kujtim, për ta pasur gjithmonë me vete. E vërtet. Shumë e bukur. Kurora tjetër, atëherë unë këtu kam konkursin tënd në Beauty of Albania 2015, që është zhvilluar në Kosovë. Ne kemi foton. Po, komentojmë pak foton edhe ngjarjen, aktivitetin? Kjo është zhvilluar në Kosovë dhe vajza fituese këtu, normal që kishte edhe vajza tjerë shqiptare, do të shkonte të përfaqësonte Shqipërinë në Beauty of the World në Kazakistan. Në Kazakistan je këtu? Po, jo, këtu jam në një studio, fotostudio, por kam shkuar atje, pastaj u bë një anulim i kompeticionit atje, por gjithsesi ideja që do përfaqësohej Shqipërinë në këtë vend ishte diçka e madhe. Ishte bukur. Përfiton diçka nga pjesëmarrja në këto konkurse? Kam përfituar jashtë, po, kam përfituar vlera të ndryshme. Kryesisht kanë qenë kontrata modelingo ose kontrata imazhesh. Për shembull, nëse ti merr pjesë në një mis, një X person të shitet dhe të mendonte si prerë fytyrë, si çdo gjë të mendonte të aftë për atë biznesin e tij. Edhe kryesisht fitoje këto dhe nga ato pastaj edhe pagesën dhe çdo gjë tjetër. Edhe rrithin gjërat bashkë. Kjo është kurora e dytë. Kjo është e dyta. Atëherë nga ndryshon nga e para sepse duket me gur më të mëdhenj apo jo? Në stil, në dizajn? Në dizajn, ndoshta sepse nuk kanë lidhje shumë lartësi, është thjesht preferenca atyre që zgjedhin mis. Është thjesht në dizajn.
Kjo është origjinale, ajo që të kanë në konkurse dhe tjerë ruan si kur tim. Do ta tregoj kur janë duplikate. Po, do të kalojmë tek një tjetër foto, më saktë tek një tjetër kompeticion ku ti ke fituar, jemi në Miss Balkan 2015? Po, Miss Balkan 2015, në Maqedoni. Në Maqedoni. Ja tek jemi këtu. Ti je këtu sërish me flokë të errët, po? Unë jam këtu me flokë të errët. Në fakt, Shqipëria ishte përsëri era e parë që merrte pjesë në këtë kompeticion, edhe nga vajzat e tjera prapë unë isha ajo që përzgjolla. Përzgjedhja bëhet bazë gjatësisë, formave të trupit. Miset kanë, më fjalë në Shqipëri ndoshta dhe ngatarojnë shpesh, por një mis është ndryshe nga një modele dhe nga një fotomodele. Një mis përpos bukurisë edhe formave trupore që mundësisht duhet jenë pak të harkuara, jo thjesht të dobta, ka pak të si ndodhë përzgjedhja në botë, ka dhe një inteligjencë, ka një mirësi, më fjalë, je një pakete plot, nuk është se je thjesht një dukje nga jashtë. Edhe ato shikonin çdo gjë, shikonin dhe shkollën, shikonin nëse dije gjuhë huaja, këto ishin benefite dhe plus. Dhe gjithmonë kishte vajza që normalisht janë më të bukura, bukura nuk ka kur kufi, por që përzgjidhesha unë sepse unë kisha shumë gjëra më pluse se tjerët. Po, në fakt ti studion për arkitekturë, kështu që duket që pas ke pasur një avantazh. I ke bërë për vete, i ke të requr ata edhe kanë bërë dallimin mes teje dhe të tjerave. Kjo është kurora në këtë kompeticion? Po. Këtu edhe këtu titullin Miss, apo jo? Po, titullin Miss. Të gjitha kurorët e mia janë titull Miss. Miss, pra më e bukura, ke qenë e para. Po, do thotë që vetëm kurorë që është vënë kokë në ato kompeticione. Sepse ka vajza që marrin dhe kurora kur janë shoqëruese. Që ti ke të gjitha si e para, Missi më e bukura, e para fare, çmimi i parë. Por sa kanë erdhur me kam mallkim, nuk konkurroj sepse do fitoj. Do fitosh prapë. Tash është kthyer në profesion. Po. Aha, kjo është e Miss dytë. Balkan. Edhe kjo është duplikat. Duplikat dhe kjo. Origjinali janë normal që është kthyer, kështu që gjithsesi unë mbaj si kujtim. Ti e ruan, një kujtime shumë të bukura. Kalojmë tek një tjetër kompeticion. Miss Grand Sea World 2015 në Bullgari këtë herë, ja tek kemi foton që na me flamurin shqiptar, sa bukur këtu, ja tek kemi foton pra që na tregon rreth kësaj ngjarje të bukur në jetën tënde. Më trego diçka më shumë? Në këtë kompeticion ka ndodhur shumë gjëra, madje përpos kësajt ka qenë përsëri vajza nga e gjithë Europa. Në këtë rast janë vënë 3 kurora, por ishte secila për unë isha Miss Grand Sea, një tjetër, një Miss tjetër dhe një Miss tjetër. Ideja ishte që do kishte 3 fituese. Ka kompeticione që kanë dhe 2 fituese, më kupton? Por të 2 janë fituese, jo shoqëruese. Është më larta nga gjitha ato që kanë. Kjo është origjinale, kjo kurorë? Kjo është origjinale. Mund ta marrësh sepse kam përshtypjen që kurora duken më bukur në sfondin e fustanit tënd. Edhe kam përshtypjen që regjia i fokuson më bukur aty sesa në sfondin e bardhë, meqë edhe ato janë pak a shumë me gur të bardhë. Cila është e preferuara jote nga këtë kurora? Kemi ende edhe një papar, gjithsesi me detaje. Për nga ana arkitekturore dhe dukshmërisë nga jashtë është kjo, se më pëlqen shumë lartësia, madhështia. Por për nga ana rëndësisë më pëlqen më shumë e fundit. E fundit, sepse është e vetmja që është marrë në Shqipëri. Bukur. Atëherë, ne do ta zgjedhim një kuror që ti do ta vësh në kokë pas pak. Po cilën do të zgjedhim? Nuk e di. Në fakt me bjondet që janë tani shkojmë shumë këto dyja, por mund ta bëni një zgjedhje? Shiko, do të komentojmë edhe kurorën tjetër dhe pastaj do të zgjedhim. Atëherë, kompeticioni i fundit ka qenë ai në Miss Elbasani 2016, apo jo? Kjo ka qenë në fakt një zgjedhje imja. Ka qenë shumë ide ndoshta shumë fëmijërore duket, sepse të vish nga kurora Miss Ballkanër si zbresësh nga universiteti të kthehesh verë në shkollë të mesme. Por duke ditur që unë nuk isha konkuruar asnjëherë në vendin tim, gjitha kurorat janë marrë jashtë. Duke ditur që vlera e qytetit tim, doja të kisha një emër të gdhëndur në atë holding ku vendosen emrat e fituesve dhe kjo ka qenë ajo që e kam bërë me vërtet me plan. Çdo gjë tjetër ka ardhur rasti. Ishe sigur që edhe këtu do merre kurorën, kështu që shkove, fitove dhe ja te kemi planet mulim në fakt të këtij momenti kur ti je shpallur vitin e kaluar. Vitin e kaluar në maj. Si Miss Elbasani. Kurora që kethe është origjinale. Kjo është origjinale dhe këtë vit do jetë një fituese tjetër që do duhet ta dorëzosh. E vërtet. Përkohësisht e ke origjinale ndërduar sepse me siguri do të bësh një duplikat asaj për ta ruajtur. Mirë, atëherë, cilën kuror? Zgjidh ti se ti e di cila tri më bukur, më mirë se do donim të kishim një plan të ndin me kurorën në studio. Okej, mund të vë këtë me që është e fundit. Okej, Miss Elbasani me që është më e fundit. Kjo është pak a shumë si duke më shumë e bukur edhe të shton shumë. Më trego pak për emocionin që ndjen një vajzë kur vë një kurorë të tillë në kokë.
Ideja e fituese së një kompeticioni bukurie, unë gjithmonë e kam parë më të thellë se sa thjesht një fituese. Nëse ka vajza që duan ta bëjnë thjesht, wow, dua të jem Miss, për mua është vlerësimi më i lartë që mund të bësh një femre. Do thotë që je edhe e bukur, edhe e zgjuar, edhe një dam, një femre e vërtet. Më pëlqen shumë kompeticionet e miseve se kanë një tjetër moral, një tjetër mesazh që duan të përcjellin. Mirë, ne do të cillim një fragment tjetër nga jeta jote, po flasim për konkurset e bukurisë ku ti ke marrë pjesë dhe ke fituar. Ndërkohë, je duke fituar një tjetër konkurs të rëndësishëm të jetës tënde, siç është universiteti apo jo. Je aktualisht në studimet e tua për arkitekturë, por ndërkohë vazhdon edhe të bësh modelet apo jo. Pra, materiali që ne do të shfaqim, le të themi, është një kombinim i studimeve dhe i një photoshootingu, të cilin ti e ke zhvilluar paralelisht, le të themi, gjatë kohës që bën studimet, bën edhe modelingun. Shohim materiale dhe kthehemi në studio. Studimet për Atalantën kanë ecur paralelisht me fushën e modelingut. Edhe pse detyrimet në universitet kanë pasur përparësi më të madhe. Udhëtimi im në arkitekturë ka nisur 5 vite më parë, duke qenë se ishte një ndër profesionet më të kërkuara dhe gjithashtu dëshira ime më e madhe. Tani jam në përfundim të saj, jam në prag diplomimi dhe jam shumë e lumtur që kjo do jetë ardhmja ime. Kam ardhur pikërisht pranë këtij projekti që ndodhet këtu, është një ndër projektet që më pëlqen më shumë, duke qenë se dhe studimet e mia pas diplomimit dua të vazhdoj doktoraturën për interier. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Arsyeja pse kam ardhur sot shkollësh për të shfrytëtuar literaturën që mund të më hyjë punë në temën time diplomës, pasi unë tashmë i kam mbaruar gjitha provimet dhe leksionet, dhe tema ime diplomës, për cilën unë po punoj dhe do të mbroj, është Pallati i Sportit në Elbasan. Njëherë për misën e 5 kurorave, modelingu është edhe pasioni më i madh. Zgjodha këtë vend sepse më pëlqen shumë ngjyra e kuqërrem të pemëve. Sot ajo ka vendosur të bëjë një photoshooting së bashku me fotografin e saj, Esmerildin. Pozimi para aparatit fotografik mua më vjen shumë natyrshëm, madje mund të rria duke bërë këtë gjë gjithë jetën time. Ky ishte materiali interesant dhe bukur shumë, ndërkohë ne kemi ndruar kurorën që kemi dosur në kokë, po i provonim edhe gjatë kohës që shfaqej edhe inserti, kështu që mbetëm te kjo, gjithashtu për të provuar edhe tjetër, që ishte kurora më e madhe që theti, që është ajo më spektakolarja, se ka dimensione më të mëdha. Po. Sa të ka ndihmuar bukuria dhe këto kurora që ti ke fituar në arritjet e tjera të tuat? Si mendon, ka një lidhje? Ka një lidhje shumë të madhe, edhe nuk ka qenë as pak e rastësore, por mua më kanë ndikuar rreth, si mund të them, 50% me 50%. Atëherë, si në anën pozitive dhe në anën negative. Në anën pozitive më ka njohur me shumë njerëz të cilët i kam njohur nëpërmjet profesionit modelingu dhe të miseve, njerëz të cilët më pas i kam, sepse unë dhe punoj si arkitekte, si arreduse, edhe pse nuk jam diplomuar akoma, por arreduse interieri besoj. Interieret kryesisht, sepse kur s'ke diplom akoma nuk mund ndërtosh konstruksion, dhe shumë për njerëzve të cilët njoh për modelingut më kanë dhënë mundësinë që të arredoj një shtëpi, lokal, varet, diçka ndryshme. Në fjalë, shumë oferta ka marrë prej misit, edhe është ajo egoja, dua të ma bëj kjo sepse është mis, më kupton? Por nga ana tjetër dhe kam humbur shumë tilla. Pra, je ndjerë paragjykuar pikërisht se ke qenë mis? Shumë e paragjykuar, sepse që momentin e parë që vija diku dhe ballafaqohesha me klientin, thoshte, kjo është arkitektja, edhe gjithmonë ajo ideja që, okay, e bukur, por s'bën për arkitekturë, më kupton? S'mund t'jetë arkitekte. S'mund t'jetë arkitekte. Më pas kur shikonin projektet ose më thoshte më habite. Dhe unë që jam mësuar dhe me këtë, okay, do ta habisëm më shumë. Me punën time dhe rezultatin. Po njëkohësisht e kam humbur shumë punë, kur merr një për shembull X person, një rast totali i fundit dhe i freskët,
bashorti më zgjodhi mua si arkitekte dhe gruaja e tij sa e mori vesh kush isha, jo nuk e dua atë. Edhe unë humba punën time, po. Janë gjëra pak përqeshur, po kur i mendon thellë me fjalë, okay, s'është fare im, por një punë e humbur për mua. Janë momentet ndoshta që edhe ka një lloj paragjykimi të lehtë në këtë rast. Vërtet, Gjithsesi ti vazhdon, ti ke punuar fort. Në cilin vit je në studimet e tua? Unë jam vit fundi, vit 5. Kam pas një shkëputje për shkak të miseve, duke pasur disa lëndë të mbartura, por tani jam vit 5, në prag diplomimit, kontrollet e diplomës janë shumë afër, edhe pse jo në shtator, mendoj të vazhdoj një doktoratur, pasi master është përfshirë. Po ndërkohë ama të pëlqen të merresh edhe me modeling apo jo? Për sa kohë që jam në Shqipëri, për sa kohë që është një profesion që nuk më kushton shumë kohë, për sa kohë që e dua dhe pëlqej atë gjë, dhe kur ke oferta, sidomos, pse jo? Pse jo, kështu që i vazhdon të shikosh të dyja bashkë, edhe si arkitekte edhe si modele njëkohësisht. Dhe cili ka prioritet mes të dyjave? Normal që arkitektura, ajo ka qenë pasioni im, ka qenë ajo që unë jam dhe ajo çfarë unë nuk mund të rri dot pa bërë. Për të vazhduar më tutje, nëse modelingu ka një kufi, do më pëlqente pse jo dhe televizioni. Prezantimi do ishte gjë shumë e bukur. Kam shumë zili. Këtu si e ftuar jemi e pritur, më shumë se kaj nuk kam çfarë të bëj. Do duaj diçka. Çfarë do doje ti të dizenjoje, domethënë të realizoje si arkitekte, të ndërtoje, të krijoje? Cila është ndërtesa jote ideale, domethënë çfarë ndron ti të realizosh? Unë jam shumë tip që jam shumë moderne dhe stili im është shumë dekonstruktivist. Stili më i fundit avantgard i arkitekturës, pra një stil shumë larg klasikës. Por ajo që unë dua, me fjalë, nuk është se kam plan një ndërtesë. Ti je arkitekt, do të dashurosh çdo lloj pune që të ofrohet. Por momentalisht më pëlqen shumë interieret, ndoshta edhe nga që kam pasur shumë eksperjenca. Të ndryshosh funksionin, me fjalë, një shtëpie dhe të ndryshosh çdo gjë, të luash me ngjyrat, më duket shumë përtej aftësive. Është si ti je një zot dhe gjithçka tjetër të jetë krijimi jot. Kështu që vërtet është një punë shumë kreative që ty të inspiron, të frymëzon edhe sigurisht që ke dëshirë të vazhdosh pa diskutim në këtë fushë kryesisht, por që edhe pjesën e tjetër të modelingut, kurorat që ti ke janë kujtime shumë të bukura në jetën tënde, që do t'i ruash me siguri gjithmonë shumë të shtrenjta, patjetër. Mirë, kjo ishte një intervistë shumë interesante që ne patëm. Për herë të parë patëm një mis në studio me 5 kurora plot. Në fakt, po ta mendosh, kam kërkuar në Google dhe më dalin të ndryshme, po më duket se rekordi Guinness është 7. Kështu që ti synoge edhe rekordi Guinness më duket mua. Por gjithsesi është gjë Edhe 3, nëse ke fituar 5 edhe 3 kam përshtypjen që s'ka problem. Duhet të nxitosh në këtë periudhë konkurse të tjera, ti bësh 8 edhe të fitosh një Guinness tjetër apo jo. Ti shtojmë Shqipërisë një tjetër Guinness. E vërtet. Unë të falenderoj shumë që ishe këtu. Faleminderit që më ftuat. Ne zbukurove studion akoma më shumë sot. Për shumë sukses edhe në profesionin tonë si arkitekte. Faleminderit. Kemi publicitet, takojmë sërish pas pak.